Bankat e mëdha të botës kanë dhënë pothuajse 7 trilion dollarë si financim për industrinë e karburanteve fosile, që nga marrëveshja e Parisit për të kufizuar emetimet e karbonit. Kjo sipas një studimi të fundit. Në vitin 2016, pas bisedimeve të bëra në Paris, 196 vende nënshkruan një marrëveshje për të kufizuar ngrohjen globale si rezultati emetimeve të karbonit në maksimum 2 gradë Celsius, mbi nivelet paraindustriale, me një kufi ideal për 1.5 gradë Celsius, për të parandaluar ndikimet më të këqija të një klime të ndryshuar në mënyrë drastike. Që nga ajo kohë, shumë vende kanë premtuar se do të reduktojnë emetimet e karbonit. Por hulumtimi i fundit tregon se interesat private vazhduan të dërgojnë para në kompanitë e naftës, gazit dhe qymyrit, të cilat i kanë përdorur ato për të zjeruar. Sipas një sondazhi, 18 nga shkencëtarët më të shquar të klimës në botë tani parashikojnë të paktën 2.5 gradë Celsius, një rezultat që pritet të çojë në pasoja shkatërruese për qytetërimin. Studiuesit për raportin bankar mbi kaosin klimatik, tani në edicionin e ditë të 15, analizuan 60 bankat më të mira në botë, për sigurimin dhe huadhënjen për më shumë se 4200 firma, dhe kompanitë e karburanteve fosile, që shkaktojnë degradimin e Amazonës dhe Arktikut. Ata zbuluan se këto banka dhanë 6.9 trilion dollarë, duke financuar për kompanitë e naftës, qymyrit dhe gazit, gati gjysma e të cilave shkuan për zjerimin e karburanteve fosile. Bazuar në raport, edhe në vitin 2023, dy vjet pasi shumë banka të mëdha u zotuan të punojnë drejt uljes së emetimeve, financat bankare për kompanitë e karburanteve fosile ishin 705 miliard dollar, me 347 miliard dollar që shkojnë drejt zjerimit. Bankat amerikane ishin financuesit më të mëdhenj të industrisë së karburanteve fosile, duke kontribuar me 30% të totalit, për 705 miliard dollarësh të ofruar në vitin 2023, thuhet në raport. JP Morgan Chase, kompania financiare, dha maksimumin nga çdo bank në botë, duke ofruar 20.8 miliard dollar për kompanitë e karburanteve fosile në vitin 2023, ndërsa Banka e Amerikës doli e treta. Financuesi i dytë më i madh në botë i lëndëve djegëse fosile ishte banka japoneze Mizuho, e cila siguroi 37.1 miliard dollarë.